Nga konferenca 27 e shefave të shtabit të përgjithshëm të iniciativës SBA Karta Adriatikut, presidenti Bajram Begaj dhe ministri i mbrojtjes Piero Vengu kërkuan që edhe Kosova të bëhet pjesë e kësaj nisme. Si Begaj dhe Vengu u shprehën se kërcënimet në rajon janë gjithmonë prezente dhe antarësimi i Kosovës do të sillte më shumë stabilitet në Ballkanin Perëndimor. Në këtë rrugëtim është me rëndësi të përfshihen edhe antarë të rinj që dëshirojnë të antarësohen në iniciativën SBA Karta e Adriatikut dhe në NATO. Antarësimi i Kosovës në këtë kartë është thelbësor jo vetëm për sigurinë e Kosovës, por edhe për stabilitetin e gjithë rajonit. Kosova ndonë se është shteti i ri, ka treguar përkushtim ndaj paqes dhe bashkëpunimit dhe përbën një faktor kontribues për sigurinë në Ballkanin Perëndimor. Duhet thënë gjithashtu që karta do të qëndrojë besnike e parimeve themelore të saj përfshirë politikën e dyerve të hapura. Në këtë kuptim dhe unë i bashkangjitem zërat të kolegëve për të nënvizuar nevojën që Kosova duhet jetë këtu në këtë tavolinë, ka vendin në këtë tavolinë. Kreu i shtetit dhe ministri i mbrojtjes dënua dhe agresionin e Rusisë në Ukrainë, duke theksuar se bota sot po përballet me sfida të mëdha, ndaj reagimit duhet jetë kolektiv. Sfidat me cilët përballemi janë të ndërlikuara dhe të shumta, nga rritja e tensioneve gjeopolitike dhe kërcënimet e reja të sigurisë, te ndryshimet klimatike, kërcënimet kibernetike dhe zhvillimet e mëdha teknologjike si inteligjenca artificiale. Ndërkohë, Ukraina përballet me një agresion të paprecedent, të palishëm dhe të paprovokuar nga Rusia, një vend antar i përhershëm në Këshillin e Sigurisë në Kombet e Bashkuara, që normalisht duhet luaj rolin e garantorit të paqes. Peizazhi gjeopolitik ka ndryshuar, kërcënimet ka ndryshuar, siç po tregon dhe agresioni brutal i Federatës Ruse në Ukrainë, por dhe ato jo konvencionale, hibride, kibernetike, terrorizmi dhe krimi transnacional. Prandaj duke forcuar ndërveprimin ton, ne rrisim jo vetëm kapacitetet tona të mbrojtjes, por bëjmë gjithashtu që vendet tona të përgjigjen me shpejtësi dhe efektivitet ndaj çdo kërcënimi. Në këtë konferencë mori pjesë dhe komandanti i forcave amerikane në Europë, General Christopher Cavoli, i cili u shpreh se rajoni është pjesë kritike e Europës. Kjo është konferenca e 27 e Kartës Adriatikut, është një organizim shumë i mirë për ne që të kemi dialog, përqendrohemi te kjo pjesë kritike e Europës.